Dorëran dhe UEFA në dëm të kombëtarëve serbe të futbollit. Pas episodeve famkeqe të ndodhura në datën 12 tetor të këtij muaji në Gjenovë të Italisë gjatë ndeshjes Itali-Serbia e vlefshme për eliminatorët e Euro 2012, tashmë komisionet hetimore të Konfederatës Europiane të Futbollit kanë kërkuar një dënim shëmbullor për Serbinë. Duke ju referuar agjencisë lajmeve ANSA, thuhet se organet hetimore të institucioneve më të rëndësishme futbollistik të kontinentit i kanë kërkuar komisioneve vendimarrëse të këtij organizmi dhënien e fitores në tavolinë 3-0 Italisë në dëm të Serbisë, për ndeshjen që u ndërprer vetëm pas 6 minutash lojë. Mes të tjerash është kërkuar gjithashtu që në masën e dënimeve të UEFA-s të përfshihet luajtja e 3 ndeshjeve të radhës të Serbisë në fushën e vet me dyert të mbyllura, si dhe kushtëzimi që duhet i vihet Federatës Serbe që në rast përsëritje të këtyre akteve vandale në stadiume, ky vend të përjashtohet nga pjesëmarrja në Europianet e Arshëm. Ndërkohë për Italinë, gjithashtu organi hetimor i UEFA-s ka kërkuar masën e dënimit për zhvillimin e 2 ndeshjeve të radhës eliminatore pa tifoz në fushën e vet, me kusht që në rast përsëritjeve të problemeve në stadiumet ku luan kombëtarë azzurre, penalitetet do të jenë më të mëdha. Në fakt, me të gjitha procedurat dhe investigimet në lidhje me atë që ndodhi në takimin Itali-Serbia, është marrë prokurori i UEFA-s Jean-Samuel Lebois, i cili ka kryesuar punën e komisionit hetimor që ka marrë në pyetje të gjithë palët dhe ka mbledhur prova për të gjitha aktet e turpshme të asaj sfide. Djegja e flamurit shqiptar, goditja e portierit të kombëtarëve serbe Stojković, thirrjet kërcënuese në stadium, si edhe përplasjet para dhe pas ndeshjes, ishin disa nga episodet e mbrëmjes së 12 tetorit në Gjenovë. Por ndërkohë që prokurori i UEFA-s Lebois është marrë edhe me faktin nëse Federata Serbe kishte paralajmëruar apo jo organizatorët e ndeshjes me kërcënimet e mundshme për trazira në atë takim. Gjithsesi, vendimi për këtë takim do të merret nga Komisioni i Disiplinës në UEFA në datën 29 tetor.